Po, na ishëm vendosur në hotel, pasi ishëm pjesë e një eventit të organizuar nga Federata Botënore. Ishte ora 4 e mëngjesit si pas kohës lokale këtë në Përqi. Ishëm në gjumë, po tërmi të në nga gjumi, dhe ka qenë një situatë me ruse e papartë dhe me atërë për neve. Më shpjego pak momentin kër u larguat, qëfar ndodhi me banesat për rreth, me ju personalisht, si a dollët të kalonit atë moment? Po, na ishëm vendosur në hotel. Po? Edhe u bënd gjitha ekipa bashkëve i 6 vetë, sa ishëm prej Kosovës atu. Po? Edhe për mes shkollet të emergjendit hotelit të u largum pe hotelit. Në moment kër kemi prija, kemi vrejtët gjitha objekt rreth hotelit ku ishën vendosur, na ishën trenura. Të gjitha objektet për rreth hotelit ku ju ishit, ishin shembur, në momentin që dollët, e pat këtë gjë? Po, ishi, ka pas ndërtesa banimi dhe të ka që, dëmë të ka që, si pas banorëve lokale, dhe na që i kemi vrejtë, si na kemi qëndruar në Karahman, Marash, dhe, prej datës 5, shkurt i ishëm ato, deri sa kur ndodhe tërmeti, i kemi vrejtë ato objekte për rreth hotelit, po momentin kur ka ndodhur tërmeti kur jemi dalë jashtë me ato objekte tjera si kemi vërejtë, janë kontrolluara të gjitha. Në fakt keni qenë shumë e fat që hoteli juaj nuk ka pasur dëme, po ku qëndruat pasaj, ku larguat, si e kaluat atë moment? Po momentin kur dolëm prej hotelit, na si shqiptare treguam atë shpirtin human, e gjithë ekipa u vëm në ndihmë personave që kërkojnë ndihmë për të gjetur të afërmit e tyre edhe pse ka qenë shumë vështirë, se objektet janë kontë me aja. Kemi arritur disa shtëpi banimi që nkonë ato për rreth më të vogla, mi ndihmu të personat ato, mi largu rënoja edhe mi qitë në rrugë, në rrugën kryesore ato ofër hotelit. Po, kushtet atmosferike kanë qenë shumë të vështira në atë kohë, modi ka qenë në nështë të bindë shi dhe borë, terri madhë, pa rrimë dhe kjo bënd edhe më të vështirë për t'ju ofruar ndihmë banorëve lokal. Nuk ishte pothuaj energji elektrike, apo jo, ishte shumë ftohtë dhe kishte rreshje dëbore, ishte akoma më e vështirë për ta kaluar gjithë situatën. Shumë, ka qenë minus 12 gradë, po? Borë, ftoft, terë, plus termeti, si do dhe pa partë, me ruse. Për sa orë qëndruat atje për të ndihmuar edhe zonën për rreth? Po kemi qëndruar pe orës 4:20 deri në orën 10. Në orën 10 na fillum të lodhëm dhe u bëm forcën, ishëm të qëllosën nga Shqipë. Me neve ishën dhe sportistit, janë morë shajre, dikon 18 vjetë, dhe këta të reguan një heroizm pa parë, duke ndërmuar në jeshtë që kishë nevoj. Po, nga orën 10, gjestarët e policisë shtetit turk na preferon na si banor të jashtëm të largohem nga jashtë zonë, u drejtuam nga stacioni i autobusave dhe pas dy orëve në orën 12 ikëm në drejtim të qytetit Kajseri, dikur 300 km larg e kishte ndër stërmjetit në Kahraman Maraş.